Përveç simbolit që ka 28 nëntori për vendin ton, kjo datë është cilësuar ndryshe edhe si dita e Mesdheut. Një ditë për të njohur identitetin ton të përbashkët dhe trashëgimin kulturore të secilit prej vendeve të Mesdheut. Në Elbasan është zhvilluar një aktivitet kushtuar kësaj dite, teksa Eliona Gremi dhe Dorina Zhuka tregojnë me detaje për televizionin SKAMPA qëllimin e këtij organizimi dhe synimin që ai ka. Sot ne jemi në ditën ndërkombëtare mesdhetare, cila realizohet në 42 vende njëkohësisht dhe jemi shumë të lumtur që Yrci është përzgjedhur si një ndër organizatat që do të përfaqësojë Shqipërinë në këtë eveniment. Nëpërmjet një shfaqje muzikore, ne do të kemi mundësi që të përcjellim mesazhe paqe dhe solidariteti. Kjo ditë është një ditë që kremtohet në të gjitha vendet e Mesdheut që janë pjesë e procesit të Barcelonës Bashkimi për Mesdheun, me qëllim për të sjellë së bashku njerëzit nëpërmjet muzikës, artit dhe kulturës, të cilat qëndrojnë në themel të vlerave tona të përbashkëta mesdhetare. Është një ditë për të kremtuar, për të kuptuar që ne të gjithë si mesdhetar qëndrojmë mbi bazën e të njëjtave vlera pavarësisht diversitetit dhe elementëve të ndryshëm artistik që mund kemi, dhe ne vim me një mesazh të fuqishëm, që pavarësisht të gjithë diversiteteve në themel ton qëndrojnë vlerat që janë unike dhe digniteti njerëzor duhet mbetet i pacënuar. Organizata Youth Rights Citizenship Initiative, me qendër në qytetin e Elbasanit së bashku me dy organizata të tjera, është përzgjedhur për të përfaqësuar Shqipërinë në këtë eveniment. Këtë vit, përveç të tjerash, shfaqja muzikore do të tejkalojë për masat e vetëm të një shfaqjeje dhe është një shprehje e përzemërt e unitetit dhe përpjekje e mirëfillt për të lidhur njerëzit përmes gjuhës universale të muzikës.